Let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times. Veletën disë ndritas, mirë se ju gjetë, dashur miq, mirë se erdhët në programin e sotëm. Besoj edhe ju të mahnitur njësoj si unë sot. Sa po hyra në studio, unë mrekullova nga mënyra se si është dekoruar dhe si ka ndryshuar tërësisht atmosferë, sepse jemi praktikisht në fund të vitit. Sa po kemi hyrë sot në muajin dhjetor, muajin e festave, ku gjithçka shkëlqen. Çdo vitrinë, dyqani, rrugët janë të zbukuruara, shtëpi tona ka filluar të zbukurohen. Kështu që edhe studiot sigurisht që i lën radhën njëra tjetrës për të filluar dhe ato me dekorin e tyre. Ne mezi e pritëm dhjetorin të vinte pikërisht për këtë arsye, për faktin që studioja jon transformohet totalisht, edhe si vjet është bërë akoma më e bukur se çdo vit tjetër, e zbukuruar me këto dekore të mrekullueshme, me këtë kombinim gjyrash gold dhe kuqe, edhe sigurisht druri, ha, pemët, bredhat e drurit që vinë sot në studion ton, elementë të tjerë pafund nga Geraldina Sposa, të cilët i falenderoj shumë, por do të kem mundësi në fakt të ja them drejt për drejt falënderimet, por edhe për të folur për atmosferën e festave të futbollit. Pra le ta nisim këtë muaj me këtë temë të bukur, duke uruar që të jetë një muaj i mbar edhe ky, edhe ti parapri një viti plot shëndet dhe begati për të gjithë. Kështu që pa humbur kohën dua të ftoj administratorin e Geraldina Sposës edhe një herë bashkëpunëtorën ton të përhershme me dekorimet në studio, me bashkëpunimet e ndryshme që edhe këtë herë ka realizuar këtë mrekulli në studion ton. Këtë mrekulli në vigjilje të festave të fundvitit. Presim Armand Pezën. Mand, mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu, ke bërë një mrekulli. Faleminderit. Domethënë, çdo vit e kemi zbukuruar shumë bukur, pa diskutim, por nuk e di pse si vjet ka një shije tjetër, ke futur element më natyral akoma dhe më duket sikur jam në një pyll bredhash të vërtet, të gjithë të zbukuruar, të dekoruar me drita, me këto jinglesat e vegjël, të shndritshëm, fantastike, e magjishme. Faleminderit. Të lumt. Një ide bukur biles këtë edhe mund ta huazojm, po ti shohim me detaje si ka zbukuruar Mandi bredhat, është trungu i bredhit që ti ke përdorur, një ide fantastike si vjet. Në fakt nuk do doja që ta diskutonim në këmbë këtë, po le ta themi. Do ulemi, do ulemi në bredhat e krishtlindjeve në versionin plastik linden tamam për të ruajtur natyrën, që të mos priteshin drurët. Megjithatë, këto trungje ne i kemi marrë aty të kushiten dru zjarrit, vërteta, dhe i kemi përshtatur në këtë mënyrë që ne e shohim dhe duken sa më natyral të mundshëm. Është një gjë ndryshe, një koncept i ri që nuk. Pra keni kombinuar, pemën në... Dhe me të mbaruar festa do të hedhim zjarrat edhe këto. Unë falenderoj edhe një herë, dhe në fakt për ta nisur në këtë bisedë dua të filloj me planet, me momentet e zbukurimit të studios son. Ka marr goxha kohë sot që kam gjesi, duke vendosur të gjitha dekoret në vendin e vet. Me siguri kamerat ndërkohë janë duke treguar detaje dhe kënde nga më të ndryshmet, por do kemi boll një muaj kohë mjaftueshëm për ta shijuar siç duhet dhe për t'u gëzuar kësaj studioje, siç në fakt i gëzohemi gjithmonë festave të fundvitit. Le të shohim insertin e parë ku shohim se si zbukurohet studioja nga Geraldina Sposa. Ndjekim. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart.
on, we're gonna dance and dance and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Oh, yeah. Dekorimit është një kënaqësi më vete, ha? Të mendosh që për juve e mandish profesion dhe ku e bën çdo ditë këtë gjë, nuk e di, është vazhdon të jetë kënaqësi kjo puna e zbukurimeve apo ndoshta mund të ketë krijuar edhe një lloj rutine? Jo, nuk do ta thosha. Do të thënë, ne na merr ai ritmi punës edhe bigzojmë dhe neve. Do të thënë, goca çunat e punës time rrin dhe thon do ta marr një përshtëpi si kjo. Do të akoma kanë atë dëshirën që të bëjnë diçka të bukur në përshtëpitë e tyre. Kjo do të thotë që e kanë akoma zjarrin ndezur lidhur me këtë. Edhe rezultati kur shep punën e bukur në fund fare është kënaqësi. Krejt festat e Krishtlindjeve nuk është një ditë e vetme. Nuk janë as dy, ajo që ne llogarisim Krishtlindjet dhe vitin e ri. Unë do thoja që është një proces. Një proces i gjithë përgatitjesh, pse jo dhe bilancesh që bën secili prej nesh dhe na dalin ato llogaritë që asnjëherë nuk kemi arritur atë që vërtet kishim ndërruar. Por gjithsesi, për secilin nga ne uroj që të jetë me firë sa më të vogla kjo gjë, dhe mbase i lëm shpresë vetes që do hedhim edhe një hap më tutje, do ecim edhe më përpara tamam për të arritur atë që ne mendonim të arrinim deri në fund. Duke qenë filozofike, në fakt, po, nuk është kaq. Do të ndihmojmë në atmosferë. Po, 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 është reflektimi në fund të vitit. Shumë natyral. Në ditëlindje dhe vitin e ri, njerëzit i bëjnë këto bilance me veten. Sa për festat, pastaj ne ndihmojmë në atmosferë. Atmosfera është brenda njerëzve, është brenda studioveve tuaja televizive, është brenda njerëzve që na shohin nëpërmjet ekranit, është brenda atyre njerëzve që shkojnë nëpër festat e korporatave, të ambienteve ku punojnë, të organizatave të mëdha apo të vogla qofshin, dhe kanë dëshirën për të festuar. Dhe herët nuk e di nga kush e kam të dëgjuar, por un e besoj këtë që duhet të organizohemi për ditëlindjen tonë që të jemi të gëzuar, sepse siç kalojmë ditëlindjen, kalojmë edhe një vit më pas. E njëjta gjë më them unë është një mbarësi edhe për këto festa të fund viti që duhet përgatitemi shpirtërisht të krijojmë kushte të mira si për veten, familjarët tanë, po për fëmijët, sepse në finale për ata bëhet të gjithë festa. Është edhe ai proces i bukur që duket sikur e lodhshme ta nxjerrësh atë pemën nga rafti, ta riciklosh, të blesh ato sferat e reja, ato jingle të reja, po edhe ajo është pjesë e natyrës, do të thonë fëmijët e shijojnë shumë këtë dhe kur hapen ato dritat në fund, atmosfera që krijohet kanë bërë një vepër në mendjen e tyre, do të thonë. Për fëmijët një herë unë besoj që edhe sikur nëse s'ka mundësi për të bërë bretha të mëdhenj me shumë ornamente, një gjë vogël, shenja të vogla duhet të bëhen për fëmijët, patjetër. Pavarësisht kushteve ekonomike, do thoja unë, të bëjnë të pamundurën që t'ia japin këtë mundësi fëmijëve të tyre që ta gëzojnë këtë moment. Ti rrisin me këtë kulturë që duke pritur festat e fund vitit, sepse aty familja është dhe më e bashkuar, aty jepet mundësia që edhe ato, ku di unë, qefmbetjet e vogla të shuhen për ato festa dhe të kalohen mbase edhe pa u artikuluar ajo fjala më fal, po të jetë bukur aty rreth xhakut kush i ka mundësi. Po edhe të mësohen të ndërrojnë, të mësohen të ndërrojnë fëmijët, ju shqehet të ndërruarit, të imagjinuarit të gjërave të bukura dhe të dëshiruarit të gjërave të tilla. Në fakt ata të mit kanë shumë kohë që nuk besojnë më ke baba gjyshi, por ju leverdis dhe bëjnë sikur. Po, kur je i vogël, po, është vërtet, po kur sa je i vogël ti beson edhe, do të thënë, ta mbushësh shpirtin tënd me ëndra dhe me dëshira të mëdha, shumë e bukur. Pavarësisht se kur ti vjen ndëshira dhe ëndrat ndryshojnë, ti kupton se kush mund të realizojë ëndrat, që nuk është më baba gjyshi, po është vetja jote. Ajo që ëndrat i bën realitet, por gjithsesi është bukur të ndrojmë apo jo. Kështu që ushqehet kjo gjëja që i vogël. Prandaj nuk duhet ndrydhur shpirti i të vegjëlve, po duhet ushqyer me këto detaje të gëzueshme. Dalim pak te pema, ndrojmë më temë, po, prandaj duke mbetur tek zbukurimet. Pemë plastike apo pemë natyrale? Kam parë që kanë filluar edhe të tregtojnë goxha pemët natyrale, që vitin e kaluar në fakt, ndoshta edhe më herë. Në Shqipëri nuk është shumë traditë. Nëpër botë, po, kjo ka një treg kushtuar Krishtlindjeve që ka nga këto jinglat e vogla, por ka edhe nga këto pemët natyrale që ata i shesin enkas, janë të rritura enkas për të konsumuar në kohën e Krishtlindjeve. Mirë, do të cilim një tjetër material. Këtë herë kemi shkuar në shtëpitë e disa personazheve të njohur. Le të shohim se si kanë zbukuruar ata pemën e tyre të vitit të ri, edhe sigurisht dekorin tjetër të shtëpisë. E shohim. Përshëndetje Rondina, përshëndetje të gjithë miqve që sot po na ndjekin virtualisht. Faleminderit për ftesën. E sigurt se e shihni edhe në video, edhe ne më në fund e bëm gati pemën, edhe pse na
një super muaj me Emilin dhe me Andrea në përkëmb, por në fund fare festa është e tyre, dhe pse ne mama ndonjëherë acarohemi për gjithë këtë muaj dhe pse na pyet edhe ndonjë poç i bukur, por festa është e fëmijëve. Më në fund arritëm ta zbukuronim brenda datës së një. Tashmë është bërë traditë në fakt për gjithë shqiptarët që të arrim të zbukurojmë shtëpit tona brënda që më datën një dhe ju të presim dhe në datë 6 djetorë që është maksimumi i apatit për zbukuruar pemët dhe kjo në faktë jo dhe pa qëllim kemi kaluar 2 vite në pandemi vazhdojmë kemi ende dhe kemi nevojë për emocione të reja për emocione të bukura në sjellin një atmosferë tjetër dhe këtë e pa të diskutim më bënë vetëm festat e fund vitit krishtlindjet dhe viti i ri që është presojmë në navi sa më i begat. Ne kemi përdorur ngjyrat e kuqe dhe të verdh ose ndryshe red dhe gold. Kemi mbetur të ngjyrat tradicionale edhe pse her pas here shohim nëpër vitrina pemë me ngjyra të tjera, me pink, me silver, por unë preferoj të mbetem te tradicionale. Jam shumë e lumtur që si vjet morë pjesë edhe Emili dhe Andrea, madje në nesër kemi edhe ditëlindjen e Andreas, kështu që pa diskutim duhet i bërë, edhe pse është mamat më kuptojnë që kam 2 apo 3 beba, që është e vështirë me 3 ato rëmuj në përkëmb, por është shumë e bukur. Dua t'ju uroj të gjithë shqiptarëve mbështuar festat dhe të kënaqen sa më shumë, të kenë sa më shumë shëndet dhe kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit Rudin. Përshëndetje Rudina. Përshëndetje Rudina. Gëzuar festat dhe ne në këtë prag festash donim që të tregonim dhe atmosferën që është në shtëpinë tonë. Pemën, të cilën ne kemi bërë që në fillim të nëntorit, se nuk na durohej. A mama, qa është ajo? Pa të rëgjë pak, Rudina, qa është ajo? E kjo është pema, bën shtu pema. E ka reguluar divi, pemën. Po, qa ka vën këtu? Qfar është kjo? Papuqja? Pas e kjo. Pas e ajo. Kush është ajo, babë gjushi? Pa ti, lartë të këmaja, që kemi vënë? Angeli? Po. Rodinës dhe ti themi gëzuar festa? Pacim! Pacim, gëzuar festa? Pacim! Do ishin momente vërtet shumë bukur e me sigur që tani në gjithë shtëpite njerëzve që festojnë krishtlindje, fundin e vitit, pa tjetër, janë duke menduar. Një pjesë duhet a ketë realizuar pemës bukuruar, të tjerë janë po ende duke, po, duke nisur, sëpse është edhe ajo, data 6 djetor, që në përgjësia, që është si datë më tradicionale për zbukurimin e pemës, po ka nga ata që i kanë bërë pemën që në nëntor, për shumë këtë vite kanë bërë që në nëntor në shtëpi, po. Se nuk e di pse po pëlqen shumë kjo atmosferë. Ishte rekord, do të thënë mbas se themu nga që ishte 2020-ta, njerëzit kishin nevojë të festonin dhe që në ditët e para të nëntorit filluan duke nxjerr pemë të krishtlindjeve. Domethënë këto blogeret ndërkombëtare Kiara Ferragni, Kim Kardashian që në një javë me Kiara Ferragni apo po jo është po ajo publikoi më përpara besoj po ajo përpara dhe rrugëza më kaloi këtë herë por jo bëjmë shaka po që është e vërtet un kam përshtypjen që vjesja është nevoja për të gëzuar për të është për të pasur drita për të pasur pak tjetër atmosfera ngrihet ngadalë dhe ne i shërbejmë kësaj atmosfere jemi në shërbim të kësaj atmosfere domethënë profesionalisht e ke Mirë po në shtëpitë tona vonon që e këfor të bërga për jema, dhe po thonë, sa e vendosim fëmijët që ngjyre duan, është qik problem. E vërtet. Mirë, flasim pak për trendet. Cilat janë trendet si vjetë, ngjyrat që përdore në dekorimin e pemëve? Nga klasike që jemi ke kuqe, shilja, gjel, goldi dhe bardha, kemi dalë edhe në njollat forta të çmendura, domethënë kombinimi i lilas me të verdhën. Po, janë dy ngjyra që shkojnë në fakt. Fuksia shumë të fortë janë. Është kontrasti japonez ai që nuk kontestohet dot, domethënë është shumë i fortë, por ama me të verdhën, ka impakt jashtëzakonisht mirë. Pse quhen japonez kontrasti? Sepse kimonot e zonjave në Japoni. Ah, janë ngjyra që i përdorin kryesisht e qartë. Dhe kanë rrezikuar, kanë tentuar pemë të zeza shohim, pemë fuksia nga më të ndryshmet. Do kemi mundësinë, po. Do kemi mundësinë për gjatë gjithë muajit, gjithë figurat publike, studiot e ndryshme do t'i shikoni të dekoruara në lloj-lloj formash dhe mundësish. Ne nisëm me ju.
Mendoj edhe nisën vërtet me ngjyrat klasike. Në fakt Goldi dhe e kuqja mua pëlqen gjithmonë për festa. E duhet ta themi që ishte këmbullja jote në distancë. Më pëlqen, më pëlqen. Unë isha shumë skeptik. Nuk më lodhin asnjëherë. Jo. Jo, nuk më lodhin asnjëherë. Japin shumë atmosferë të gëzueshme. Në fund vite kuqja më pëlqen. Asnjëherë nuk e kam ajo që më presin. Po po. Kuqja më patjetër. Dhe i rri shumë mirë studio sonda. Bukur. Është një studio neutrale, kështu që i rri gjithë zakonisht. Po përsa i përket në zbukurimeve të tavolinave tani, se fillojnë edhe festat, do të kemi qikë më te për vëmëndje, ndoshta edhe në zbukurimin e ambientit, të të kurim vetë ku konsumojmë, ku hamë një vakt. Është e çuditshme, por në këto pemët që kanë filluar të dekorojnë, tash i kanë filluar dhe këto punët e bëra me dorë, dhe më thonë, këto grepat e gjysheve të mamave, ku di unë, kanë filluar i bëjnë sfera për krishtlindjet, për pemën e krishtlindjeve. Dhe janë interesante, dhe si çdo gjë që ka kaluar një çik në këtë stilin bohemian, domethënë edhe setet fotografike që ne shohim, edhe konceptet e reja aty po shkojnë, edhe pemët e krishtlindjeve aty po shkojnë pak a shumë. Ky është një trend i ri që nuk është përdorur, është përdorur pampisgras, këto lulet e thata le të themi, janë përdorur shumë edhe këto punët në dorë me grep, me qëndisje, me ku diun çudira të tjera, që nuk kanë qenë kurrë është mode, por nuk kanë qenë asnjëherë çmendurisht mode, sepse konceptohen gjithmonë si rekuizita e gjyshes këtu ne shohim. Për si pjesën e krishtlindjeve të vitit të ri, secili sipas mundësive do thoja unë, vetëm që po të fusim çik më shumë dashuri, që ato punët mos bëhen mama kujdes, ato punët mos bëhen për inatin e komshiut, po të bëhen për kënaqësinë e familjarëve tu dhe kryesisht fëmijëve, do shikoni që do krijoni gjëra shumë më të bukura nga çfarë mund të bëjmë neve këtu, sepse ju e njihni rekuizitën e shtëpisë tuaj, ju e dini se çfarë shkon me çfarë, si mund të kombinohen, sa lehtësisht mund të vijë në tavolinë. Në pak gjë mund t'i bëj fëmijët e tu shumë të lumtur. Mos ja u prishni këtë kënaqësi, jep janë këtë lumturi të vogël, po që ata do ta kenë një kujtim të mirë. Absolutisht. Ne kemi përgatitur një tjetër material, do ta shfaqim tani pikërisht në lidhje me handcraftet, me këto punët e dorës, të cilat janë teknika që mund t'i përdorim për të realizuar dekore të ndryshme, ndoshta edhe për t'u rikthyer pak në kokë, shumë vite përpara, gati 3 dekada përpara, realizoheshin vetë për zbukuruar shtëpitë apo klasat e shkollës, punëdore, kemi pasquajtur. Tani handcraft, sepse sigurisht që ka shumë më tepër materiale interesante të jetës sonë të përditshme, të cilat mund gjejmë dhe mund t'i përdorim, t'i shfrytëzojmë. Le të shojmë disa ide. Ky ishte materiali, ndërkohë edhe një herë mand për të folur në lidhje me dekorimet për të bërë një përmbledhje. Përveç këtyre zbukurimeve që ne sot i kemi edhe në studio, cilat janë elementet e tjerë të dekorit që mund të përdorim? Shojmë edhe babagjysh, drer, arush që gjithashtu ti ke sjell. Domethënë tregu është i mbushur plot, së fundi ka propozime nga më të ndryshmet, secili duhet të zgjidhë atë që i përshtatet më shumë me ambientin kudo e krijoj këtë atmosferë, domethënë mund të jetë shtëpia, zyra, ambienti i punës, çfarëdo lloj qoftë, dhe në përshtatje me çfarë rekuizite ka të deritashme. Se mund të tentoj që të bëjnë një thyrje shumë të fortë, por ajo do ta detyrojë që të ketë një rekuizit të re nga fillimi. Nëse buxhetet e tij ja pranojnë për të bërë një gjë të këtij lloji, pse jo? Nëse do duhet të jemi më të tërhequr në këtë kohë krizash, atëherë propozoj që ne të kemi vetëm 2-3 rifreskime për ta bërë që duket edhe më interesante. Mirë, ky është vetëm fillimi, starti sot. Në 1 dhjetor ne ndërkohë me siguri do të jemi në programe të tjera për të folur edhe për tavolinën, për shtrimin, për ato detaje që gjithmonë i kemi sjell, edhe janë tema që kësaj periudhe i takojnë më shumë se kurrë në këtë moment. Për të folur sepse bëhemi gati për të festuar, për të shtruar tavolina të bukura me njerëzit tanë të dashur rreth rrotull, edhe pa diskutim me gatime shumë të shijshme. Kështu që do të jemi edhe në programe të tjera për të vazhduar këtë bisedë që nisëm sot. Mand falenderoj shumë. Ishe me ne, falenderoj shumë edhe një herë për studion kaq të bukur që ke realizuar. Do të jemi me këtë studio deri në fund të vitit. Kështu që do ta shijojmë të 10 orë. Muaj të mbar, edhe pse jo vit të mbar. Falenderoj. Edhe ty punë të mbar. Ndërkohë do të kemi sërish, ne kemi publicitet takimi pas pak.